Kultura vendoset prej pronarit. Fillon prej nalt edhe vazhd mas ne e sheti knej te punëtorët e frontit, që mirren me klienta, që mirren me shërbime. Edhe që aty e sheh. Që tu trajtoj punonjësit tu si kur klient, sepse ata do t'i trajtojnë mandej klientët tu shumë mirë. Edhe gjithmonë fillon prej nalt. Neve shpesh në atyrën tona po punon me punëtorët e mi se kena sfida, që është në rregull. Unë filloj prej poshtë. Po, dëshira eme është, aty po fillojmë prej nalt. Po kanë herë me fillu prej nalt dhamen, se do të me qitë vërtetat. Edhe kanë herë, jo kanë herë, tonë kohën, shumë shpesh, njerëz dojnë me i ndëgju të vërtetat, se ego s'lejon, e sfidat kryesore, jo veç në Kosovë, po gjithka janë te lidert. Te menaxhimi. E, menaxhimi, se ata nuk dojnë me u ballafaqu me problemet e veta, i kanë një metodë cila po funksionon, po kena profit, po kena këto, edhe që kjo po funksionon, mos e prish.